Pi here, Rafalla, ku shë vëpullu u zheshtë në Nikalin, Isuf Gilani dhe Nipi Shabanit Muhameti i Vogël, në shumë i ri dhe dikush nga ushtarët ta, zbret komandant se të vranë. Komandantin ngriti zonin dhe tha, push kanë mi kitë musë malen, para djelë mosha. Para! Para djem, edhe gjithë një para rrosh, shava pëllush, edhe kush, shava pëllush, edhe pritë shava pëllush, ata sëptër i rovë, ju rovë drejtë për drejtë qëtu këtë, ju rovë një sikome, edhe ata u dhe me dhe agjasur, kjo pritë o agjasur të në të është, vëtër pak u shqip shtepit. Kontribut të madhë në këtë bëtej dhanë, Daud Osaj, Aslan Bajrami, Ilaz Hakaj, Ramadan Sofia e të tjerë. Pas shumë peripecive, forca televizis arrin në Kotor dhe fshata tjera për rreth. Shtabi u vendos në kullën e Mehmet Ferisit. Edhe atje kena ljeftue nja një ditë një natë, ma ndej kena morë Moliva njëna, deri diku ka Radysheva njëna, edhe nga këtu e prap kënina ka Stërnci, edhe në tërnaft, u hes një luft njërë zakonështim. Aty nga kanë qitë, nga kanë dollë prit, prej aty i të kemi shpu, kemi dollë në drejtim të Ljubavitit. Edhe aty të ditën, kemi liftue në mërumje, kena morë drejtim të Qyqavicës. Forcët e Levizjes arrinë që ta krijojë një territor të lirë në fshatrat rrëz Qyqavicës. Dubovc, Krasalic, Beqic, Krasmirovc, Kozhic, Gradic, Kol, Dobroshevc, Grabovc e tjera. Goditja rënd për forcët televizis ishte smurja e Miftar Bajraktarit, i konsideruar krahidjat i Shevan Polushës, i cili vdes më nën shkurt 1925. Miftar Bajraktari Laushës vdiq në kullat e Babës Hoxhë. Miftarim ka dhe vetë, që atje në Krasmirovc. Thëllë që ashtu se zbiju, në vëgë gjënë pomë. E në shkua kanë zjerë, mëtrat e veta, e ma kanë shti vlonë bërë 3 mujtë ditë, se i këllu më shkua. Gjithu ka për dhe më ditë. Jetë shkurt, 1925, forcave të divizës ju kthejet me Mehmet Gradica, i cili i gjerëve tani luftonte në frontin e Shalës. Shtabi Supreme thirri një mbledhje solemne në të cilin u morë vendimi që Mehmet Gradica të emërohet zëvendës komandanti Shtabi Suprem dhe komandanti Shtabit Operativ, i cili vendoset në kullën e Ahmet Bardiqit në Gradicë. Me 11 shkurt 1925, përmes Ymer Berishës, Shaban Polluzha, Mehmet Gradica dhe Muharrem Bajraktari takohen me një delegacion ushtarak nga Anglia dhe dy përfaqësues të Shqipërisë. Takimi u mbajt me dyert të mbyllura. Në këtë moment Shaban Polluzha e merr një lajm nga luftëtarët e Shalës se atje është mobilizuar një numër i madh i luftëtarëve dhe se kërkojnë ndihmë për të luftuar forcat partizane në ato anë. Shtabi i përgjithshëm vendosi që me 14 shkurt forcat e divizis të kalojnë në viset e Shalës. Shaban Polluzha në ora 20 jep urdhër për sulm, për të hapur rrugë, për të marshuar për në Shalë. Rol transition luan Mehmet Gradica me njësitin komando. U dolë Mehmeti, kur u dolë në licë aty, vallohi, su kur na gocët, plumat, peqa sa e unë të që të ora, e gjushin shkijet, edhe ty benu kur rëdhke, asë se tremke, e u shkuvu hinën të me gjasan, e në dolë edhe ta shkajnë kënë aty, a ora e në shku të dërvishëllë. Të shpia nësë Gradica dhe në të buë 3.000 vetë të ishin aty, edhe kërë të rrugë krejtë e njësë. Me depërtimin e forcave televizis në fshatat të Shalës, për mes një sitit special, ndërmerën disa aksionet të shpejta kundër forcave të armikut. Me qast, i arritën që ti qlirojnë disa fshatra. I kemi thirë, Shaba Polluzhën, Mehmet Gradicën, me në një muë, edhe i jënë arë dhe në bashkue, e u kemi ratë që të nikë vetë partizanëve, edhe i kemi njekë, i kemi fyve.
pësuën disfat të madhe, edhe filur mu të rjek, por bërë e madhe nuk i lejeke me i mu të rjek me shpesit madhe, në për molle, në për fu, në për, por vetëm ru, vetëm asoj res, edhe ashtu gëtë gjithë një siti tyre u agjasu. Shtatu me shkurt, shtabi Lëvizjes, mërë vendim që sërish të kthehen në Drenicë. Pas marrjes e vendimit për të kthyer për Drenicë, shtruhej dilema për ta kaluar lumin Sitnica. Kishte propozime që të depërtohet në për Mitrovicë, për Vushtri e të Ngjashme, mirë po komandanti Shaban Pollusha mërë vendim që të kalohet në Urë të Pestovës. A ka ullu me mjetin, që të njeti ka kalim nuk era, që të mas tëmë mas meje, njën të fështë për që duke qaj gjallë me dalë, mëse të majhë qajvi që nuk kemë kërfa dorin të jetër rrugë. E kam të vëllë të përpora, në që ka të japtasi mi kërë nënë jetë, e tre ka të kërë nënë të majtë. Me gradit sa në lurë, ta e të pila për funi, ku kanë gjuhe partizanë bume t'i marrë ke hava, e me gradit sa pa në tukë jau këtheke partizanëve. Kërë shku shë në gjyshë, tërshë, dhe si në kamër pushka. Kërë vërën, kërë janë dalë lurë, tofa djali komandant t'u plaguhe. E sa pole po djali, u në të djali. Në durim, ku durim për të ure, që të na menum që e ka përshirë vrotin. Nuk ka pas me shkua edhe të nasë më të aki ka përshirë rruga. U leo edhe të shku barkat. Gjogat u qënë në ngujë. Qimë që më ka rëpjumë. Hava më përshirë ka përshirë për tëte. Ka më e shërë që janë djasarën për kopësët për stabilë në shdrepi të oke. U nërë dhe aty, odhe e bi e milatit po vajtajnë. Sa dhe aty, u lorë me umë. Në kopu më së dhëtë për spetalika, u qërë më ka të të frajzë, e më dhëtë të roshit, më të këtërin për fësatë. Shtabi Suprem i Lëvizjes do vendoset në kullën e Hysen Salqit. Pas një analizët e holësishme që i bëhë situatës, në për të cilin po kalon Lëvizja kombëtare, komandanti Shaban Pollusha e thretë mbledhjen e përgjithshme të Shtabi Suprem, në të cilin merën disa vendime. Një, që ushtarët e plagosur dhe ushtarët me moshë të re gjerë në pranverë të strehon të këtë afërmit e tyre. 2. Që komandati suprem Shaban Pollusha me një pjesë shtabit përkohësisht kaloi në Greqi për të rënë kontakt me përfaqësuesit diplomatik të aliatëve anglo-amerikan për të kërkuar mbështetjen e tyre. 3. Zëvendës komandanti Mehmet Gradica të mbetet në Kosovë dhe vazhdoi luftën guerrile gjerë në pranverë, e pastaj me një koordinim të përbashkët në Shqipërinë dhe alatët e tjerë të vazhdojt lufta për çlirim dhe bashkim kombëtar. 4. I tër materiali luftës do t'i dorëzohet komisionit në përbërje prej Mehmet Gradica, Isuf Gjilani, Azemaruqi, Zuk Dzani, Brahim Luta, Bajram Zuka dhe Ajet Qirezi. 5. Që me 19 shkurt 1925, vendimet e marrura tu komunikohen luftetarëve të Lëvizjes në fushën e Bjeshkës në Qyçavicë nga Mehmet Gradica. Pas e informuar me vendimet e mora tu luftatorët mërët në një heshtje e vorit, heshtje e modhe, luftatorët nisër me përshperit, qka me neve, qka me Kosovë, ku dhe tjetë Kosovë, do të liftujmë, nuk të thalojnë luftet, dhe të besëm, si shka ndirë gjyshje tonë, dhe këtjetin e pikër e funi, se nuk jetohet një vëni, nuk dhe tjetohet në rëvni. Hey, fool.